Shtetet Bashkuara i dhuruan sot autoriteteve policore dhe doganore të Maqedonisë pajisje teknologjike për zbulimin dhe pengimin e kontrabandës dhe aktiviteteve të tjera të paligjshme në kufi të këtij vendi. Pajisjet kapin vlerën prej 500 mijë dollarësh dhe ato kanë në përqëllim kryesor zbulimin e armëve për shkatrim në masë. Maqedonia konsiderohet si një vend ku mund të bëhet transferimi i paligjshëm i këtij lloji armatimi. Ambasadori amerikan në Shku Philip Ricker tha se Maqedonia ka shënuar përparim në pengimin e këtyre aktiviteteve. Nga Shkupi i sjell hollësit korrespondenti ynë atje Isak Ramadani. Pajisjet elektronike, 5 kamera termale që kapin një distancë të gjatë, pajisjet e tjera kompjuterike me një vlerë prej mbi 500 mijë dollar kanë për qëllim zbulimin e aktiviteteve të paligjshme në kufitë e Maqedonisë. Ambasadori amerikan Philip Ricker, i cili i ndau ndihmat, tha se Shtetet e Bashkuara janë përkushtuar mbështetjes Maqedonisë politikisht dhe me burime të rëndësishme. Shtetet e Bashkuara nga marrëveshja e partneritetit strategjik me Maqedoninë i kanë ndarë fonde këtij vendi në mënyrë që të bëjë sigurimin më të mirë të kufive të tij. Pengimi i armatimit për shkatërim në masë, lufta kundër gjitha llojeve të tregtisë së palejueshme dhe ndihma kundër shtrirjes së materieve bërthamore zënë një vend të rëndësishëm në marrëveshjen strategjike. Shtetet e Bashkuara, tha ambasadori, e përurojnë Maqedoninë për përparimin e arritur në aspektin e pengesës së veprimtarive të paligjshme në kufi dhe Maqedonia do të vazhdojë ta ketë mbështetjen amerikane përderisa ky vend nuk konsiderohet si burim i shtrirjes së materieve bërthamore dhe teknologjive të tjera për keq përdorim. Maqedonia, sipas Shtetit të Bashkuara, konsiderohet si vend potencial i tranzitimit të këtyre materieve. Sprečuvanjeto na nelegalnata trgovija. Ministri i Maqedonisë së Financave, Trajko Slavevski, thot se pengesa e tregtisë së paligjshme, mbrojtja e ambientit dhe shoqërisë, zbulimi i kërcënimeve të mundshme terroriste dhe kriminalitetit të organizuar paraqesin një pjesë të veprimtarive dhe detyrave të administratës doganore të Maqedonisë, e cila, sipas ministrit, jep kontribut për mbrojtjen dhe sigurinë e vendit. Maqedonia ka bërë përpjekje dhe reforma doganore, megjithse jo dhe në aspektin e përfshirjes së drejtë të komuniteteve. Për shkak të kësaj të fundit, aktivitetet e policisë në pikat kufitare shpesh pranohen me mosbesim, sidomos nga popullata shqiptare në Maqedoni. Ambasadori amerikan Ricker ritheksoi mbështetjen për plotësimin e të gjitha kritereve të nevojshme për antarësim në Bashkimin Evropian, ndërsa vuri në dukje faktin, siç tha, se Maqedonia ka plotësuar kushtet për integrimin në NATO. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.